Përshëndetje në një video të re. Unë jam Rea dhe sot kam ardhur në një hotel sepse dua që të bëj content për Mbire Studio. Nuk kam qenë aktive sepse kam qenë shumë e zënë me punë dhe më në fund erdha këtu, bëra disa video shumë të bukura që më përpres që të lançoj Mbire. Mund të dëgjoni zhurma për jashtë sepse është pjesa e asfaltit dhe kalon makina. Jam shumë e lumtur që mund ta bëj vetë punën të vit, rezervoj vetë, erdha me valigje, e mendova vetë vendin ku të vi, pa nevojë në një fotografi apo një personi, qoftë edhe një shoqe apo të Alvës që të më vitë më ndihmoj që për filmime për foto, se Alvë është në punë dhe nuk mundet. Po të kisha motrën, po të kisha ersin, po do më ndihmonte ajo, po prapë jam shumë krenare për veten time që mundohem të sjell diçka të bukur dhe mundohem që gjithmonë të arrij vetë me ato pak gjëra, me kreativitet, me ide të bukura. Edhe jam shumë e lumtur se ka ndar shumë të bukura. Tani do t'i shikoj, do nis të editoj ndonjë gjë se s'më rrihet mua. Edhe kështu do pushoj. Tani nuk e di ç'do bëj. Më iket në shtëpi tani e të vi nesër mëngjes se do bëj video të tjera. Po do t'ju tregoj pak hotelin. Edhe mora edhe kamerën e madhe se thash nuk dua të rri vetëm sepse kam ardhur edhe një herë më përpara te ky hoteli edhe realisht jam lodhur shumë, jam trashur se nuk e kisha Alvia. Po Alvia do vi në ora 9. Nuk e di, ndoshta shkojmë ham diku jashtë. Por më pëlqen shumë se kanë dalë videot. Pse do thoni ju? Bleva disa, prit t'ju marrë t'ju tregoj. Para se të vija tek hoteli, kisha dalë për kafe me Fionën dhe përshëndes shumë sepse ka kaluar shumë bukur dhe ishim aty tek Top Tani edhe vajtava edhe pak te Macedonia, kisha bërë 20% ulje dhe mora disa geta që dini se bukur që dukej me outfitin. Dhe t'ju tregoj dhe juve. Vajtëm diku të gjitha tek 70.000 lekësh, po nuk e di sa. Këto ishin 13, këto janë çorape të shkurtra, po ishin me 20% ulje, janë kështu për të veshur me hunters, edhe do mundohem që të vishem ashtu siç e kam unë tek mendja, pak ekstra, me që jam në shkollë mode, nëse nuk do vishem në këtë periudhë, kur do vishem, sepse aty duhet të jetë një pasarel, pak nuk shkoj me dojtë mendja ime, dhe duhet që të eksperimentoj pak, sepse mua më pëlqen tek koka ime disa stile dhe dua që të eksperimentoj. Pastaj kam këto. Mora këto getat, mora 2 palë. Një palë i mora si të zeza dhe një palë i kam marrë në ngjyrë o zot, më duket si kam marrë një soj. Një palë i kam marrë në kafe, këto, që duken shumë bukur këmbët, në kafe të errët dhe një palë i kam marrë të zeza. Edhe këto ishin më të mirat, më thanë aty te dyqani, nga 22, të dyja kanë qenë 22 kjo, ishin me këtë pjesën e uljes. Pastaj mora një palgeta të kuqes, që nuk e keni ide sa më shkon edhe sa bukur që dukej, me një fustan me pika që do dalë aty tek Mbire, duken fantastike dhe materiali ishte shumë i mirë. Dhe këto kushtonin shumë pak lek, diku tek 8.000, 7.000 lek, që kështu super material, duhet i keni parasysh këto. Dhe pastaj mora edhe një palë të bardhë, këto ishin diku te 17 dhe janë kështu, sa të bukura që janë. Edhe janë kështu stil francez. Po më duheshin për shooting që bëra sot vetë. Edhe e kam këto telefoni për juve. Shpejt, një sekond, sepse do t'i shikoni tek Mbire, por shikoni pak çfarë foto kam realizuar, sa të bukur. Okej, çik çuditshëm me këtë këmbë sipër, po e kam parë në Pinterest dhe thash pse mos ta bëj unë tek Mbire, sepse e dini do kemi qese kartoni. Çanta kartoni. Jam shumë e lumtur realisht. Shpresoj që të pëlqen dhe të ecin edhe gocat t'i blejnë edhe t'i duan agjendat parë sa i dua unë. Not a single worry to be had. Sunny side up, the only thing that's filling my brain. Sunny side up, the reason that I get out of bed is to lay down again. Oh, I'll be with you in a sec. I just need a day off.
Tani erdhëm në shtëpi dhe kemi supermarket haul, për këtë haul do ta tregoj Alvio. O jet! Ja ku e kemi dhe Alvion, po i bëjmë diskun Andit, sepse del gjithmonë të video të erës, kurse të si ati. Po sot u qefa unë edhe pareja dilta se ke të di. Hajde, tregosh parë të të kurioze jam të tregosh. Tregoj, është halli jo të parë. Kaloj një të detergjent. Kishim ngel pa feri. Qa halli. Mora një larës duarsh. Do i tregosh ati e jetë. Ja, një larës duarsh. Një larës duarsh. Mora një shampo trupi. Kjo më pëlqen shumë edhe mua. Ka aromë shumë mirë. Shumë gjithmonë kur shkoja te shtëpia në Analizës në Poliçan të Hampton. Po. Kishte vetëm si kjo shampo, si se daja që tonë në Itali. Kurse ne kemi pas atë doven. Po ju që shampo jemi pasur. Mama kujtohet që. Po gjithsesi kjo ka aromë shumë herë më të mirë. Johnson Baby, o sot, më kujtohet gjithmonë ajo aroma. Më blinte gjithmonë babi. Atë zbucin që the ti nuk kishte, kështu që mora këtë tjetër. Ne që kemi lavatrice të reta provon. Një zbutës që përdor mami zanisht. Po, përdor mami Alfës këtë. Edhe robat atëra që si vjen shuar, po tani të vinë. Tani mirë. Ha, ankohin si. Jo, vinë shumë mirë. Ere mirë vinë. Ere mirë. Ore, sado që të jetë, nuk e di janë disa sekrete, ne kemi marrë lavatrice ndër të fundit. Kemi marrë atë lavatrice Bosch seria 8 dhe mbahet ndër më të mirat. Edhe nuk është aty ku duhet që të ishte. Okej, trego gjërat e tjera. Mora një krem për vete të L'Orealit që marr shpesh. Duhet të rregulloj pak fokus. Kisha kohë që s'po gjeja. Po. Një borotalko anti-tears. Po. Duhet që t'i rregullojmë fokusin, çka e kemi vlërë me prekje, po s'është mirë. Bravo to. Po nuk e di. Lëm më f. Po, nuk di ta ndryshoj. Jo, po ta shtypësh edhe një, shtyp edhe një. Shtyp edhe një. Nuk ka që ju vazhdoj në qesën tjetër, riku këtë qesë, ka marrë mandarina plot. Mandarina, limona. Po i more këtu të dyqan. Po, te peza. Po, kemi një dyqan kështu që ka gjëra pak më të mira se marketi. I ka organike, i ka të fshatit, zonës. Ka marrë 2 avokado. Edhe më tha dhe për mandarinat më s'ki me rakta, se janë gjitha të shpive tona, tha nuk janë fare ato të konispoli që kanë dalë me probleme. Se juve, këtu të kompleks Mangalemi, i ka gjëra shumë të mira. Janë të mërë 2. Po marrë pak salat, edhe më si ishte pak si shumë e lagësht. Që që do të konsumojmë sot. Marrë i buzez. Pari që bërë dashë. Jonë vetëm 3 gjëra i listova. Ka marrë normale, ka marrë një. Moja një ashure, po sigur të ishte 3 leqa edhe të binte. Shiko, fokusin e ka shumë një akome. Po nga që jemi në kësar. Ashure. Edhe kemi dhe një qese tjetër, që është kjo të, mas në të ke marrurin, kemi pa fundu. Po mi këta më bëqenë mua, shu që këta do marrë. Së pëqenë ata që ka se më një? Po më pëqenë, ja, mendoj se ishim drejt fundit. Na isha se mami Alvës. Kemi marrë dhadë. Është Alvë? 2 dhadë. Më falni. Unë të thashë ta bërshti hollë. S'ka problem. Edhe e fundit mora një djath nape, lope. Nuk ka fokus, ja. Ja, ka, ja. Ja, jemi ne. Ka që jemi ne 2 nësa. Po ka për bëna dhe për holla, po mos ta marrë më mos të në tjena me. Që si rrisi djali, sot ja kam dzirë jetën. Nuk na fokuson. As neve nuk është mirë fokus. Jo, neve na ka fokusuar, po ta afrosh të një atë rriqe pak ma afrosh. Edhe sot i kërkova falje Alvjes, i thash më falë për dije, më falë për sot, të kam acaruar në maksimum, se realisht ashtë shumë. Qapse më po është të vërtet. Nuk do të merte përsi për asë një fotograf, videograf, në kush do të ishte. Për zotin, ja kanë gjithë për mirë, fotografi është ditë më nxjerë, kësë më nxjerë mirë. Po. Ja kanë nxjerë, E po di dje ti kanë si për do të vetë nxjerë, nuk e vitja. di njeri si duhet. Po sot në mëngjes, ishim tek ai hoteli, hëngrëm mëngjes, na shijoi. Po. Edhe kështu, Alvja harroi. Vajtëm pak vonë, mund të kishim ngrënë shumë gjëra të mira. Ky vetë do të haje. Ishim të fundit.
Nëse të mira ishe, po Albi bëri diçka shumë keqe, sepse harroi 2 shampot e veta, që një shampo i kushton 30.000 lekë, ose Si? ma egzageron ti, 30 Po, kushton. 30.000 lekë. Njëra 27, tjetra nduhet 32. I marrë me 60.000 lekë telefon kushton. edhe në kanë Dhe janë dhe të vogla. Po, i marrë me telefon pas gjysë ore, një orë pas i kishim dalë. Po thanë që i kanë hedhur poshtë. Edhe i kishte më shumë se gjysëm, thjesht i ka marrë me recete dermatologu. Problemi është se ato mezigjende. Po mezigjende, po më duket se nuk i ke as foto që t'i gjejmë. Recetën e kam, E ke që të t'i recetën? gjenë, po. Okay. Po që u desh një javë për t'u gjetur, kishte edhe mungesa. Janë pak të vështira për të gjetur, se... Po, njëra është hair control, po, jo, njëra është shampo floku për të rritur dentësinë e flokut, për rënien, për gjitha. Ishte suedeze, kurse tjetra ishte për pjesën e dermatitit seboroik, që është... Dhe unë jam e sigurt, më fa, më kujtojnë komentet që ti nuk e le Albin të flasë, dhe unë që me Albert e mendja duhet ta le, më fa, vazhdo. Unë harrova që më thështë. Më kishe komentuar një kohë, ti flet po dalli që më kishte të, në prag vetëm shumë ftohtë, dhe ai djali që merr vesh 2 gjëra, nuk e le të qasë. Ai shkreti mundet fliste. Për pragën arkitekturale, unë... Qa morët vesh nga Praga ishte shumë ftohtë. Realisht ishte shumë ftohtë përgatitur. Nuk ne mban të shkojmë prapë, vetëm prej të ftohtit. E i thash Rejas, thash to udhëtimet në pjesën veriore të Europës, po them qendrore sipër, do t'i bëjnë gjitha në pranë, verë nuk shkojmë dimër. Unë nuk e di, unë e kam shijuar, mund të them që është... Jo, e shijuam, po prapë jam Udhëtimi kurioz. më i bukur që unë kam bërë ndonjëherë është në Prag. Okej, është Po, jam më të Parisi. bukur. Edhe Vjena na pëlqeu gjithë të bukur. Parisi më zën goxha. Parisi qyteti i dashurisë, veç ziheshim. Sa Ase mbaj men për fotem, për janë. Se di asë për budalliqe. Edhe kështu goca. Doja të thoja, prandaj ja ndërpreva Alvios. Alvio gjithashtu ka nisur edhe Mixodilin, ka 2 muaj që po e përdor. Është i famshëm Mixodil, ne do t'ju flasim E munduar të jemi rregullt edhe pse prap dia harrova ndaj. No, mund të them, ke 2 muaj, a 3, jam bërë 2. Kur vajta unë për nishanin, 10 i bërë. 2 muaj gjysmë, 2 muaj. Po, para se të operoja unë nishani, do më thënë ta hiqja... Po, si mora direkt, i mora më vonë. Ja 2 javë, 3 javë më vonë. Jo, i kishe marrë, nuk ishe bërë analiza. Po. Edhe mund të them që vërtet i ka nisur pak të ketë efekt, por problemi është që nuk duhet ta lësh dhe nëse vazhdon Mixodilin, duhet që ta vazhdosh gjithë jetën tënde. Po që realisht nuk është problem, është se unë kam edhe një serum për flokët që më ka dhënë dermatologja. Është fikë sikur një serum, biles ky është më kollaj se është me si thon, me Sprite, është Sprite, nuk është me pika. Po, thjesht doja që t'ju thoja se me sigurt që keni dhe ju shumë interes për Mixodilin, ndoshta do flasim në një video tjetër, po që t'ju tregoj edhe efekte sepse i kam bërë foto para dhe Albi thonë edhe këtë, sa herë shkon tani te berberi, i rritën flokët. Jo, për të rritur dhe berberi ka bërë çuditse. Ore sa herë po vjen këtë. Qetesha një në 2 javë, tani qetem një në 10 ditë, por edhe kur vi 10 ditë duket sikur kam 3 javë, 1 muaj. Kush ishte ajo goca që parë dhe kush është kjo tjetra? Po bëjmë gati sepse kemi një sfilat, në fakt nuk e di nëse ju a thash, por grupi klasa që ishte vjet, do zhvilloj sfilatën, është në një formë diplomimi, edhe na kanë ftuar edhe ne, që jemi këtë vit. Edhe kështë bëra make-up shpejt e shpejt,
Edhe tani po rregulloj pak flokët dhe kjo furça është shumë e mirë. E kam marrë tek Temu, edhe po i bëjmë flokët kështu sa më të lëpira. Edhe duke nice. O, sa bukur. Make-upin e pas kam qarë. Duke shumë mirë. Që hapim pak këtë vijën këtu në mes, dhe kësën pak më shumë. Dhe është shumë nice, më mirë si më pas në herë. Okej. Tani ti ke fishëm shpejt. Na, përshet make-upi. Do shumë e lumëtër, realisht jam e lumëtër. Që të shkoj për një sfilat dhe kam emocione, unë thjesht do shoh aty, po me ndo kur t'jem në vidin tjetër, por kam shumë emocione se më duket që pres shumë, shpresoj që mos të zhgënjehem. Si jam bërë aty? Yll je bërë. Sa vesh e kam ndruar. Aq vesh sa mund doli kohë më 3 projekte të flesh gjumë. Tani sa po lanqova në studio. Edhe do lana shkolla. Dhe do shkoj me vrap në studio. Bëhem gati. Bëj gati porosit tuaja. Çanta ka shumë luçit. Ishte gati. Takova Albio, vajte në ngrëm diçka të shpejt. Edhe aty të restoranti, si që pat, pash një bacok që ishte identike si Ruci. E Alf, si të mos kur e prejka dhe shikimi syt. Edhe prasa së qare atë në restoranti kishte shumë njerëz që po më shifte që po ecin prandaj që se këni qenë të njëri prej tyre, po së më kështë do të i që e keqe larkë qoftë. Thjeshtë më ka marrë shumë. Që është ka shumë sikletë që është në publik. Edhe sikur në do të bash vete dhe qamë më shumë. Come on in, come on up, come on over for the merriest time of year.
Come on up, come on in, get together. Hello nga një ditë tjetër. Kam 2-3 ditë që nuk kam filmuar për YouTube, por jam këtu. Kemi nisur tek mbire shitja në agjendave edhe shikoni pak sa të bukura që janë. Kanë dalë 3 modele, 3 kopertinat e mia të preferuara dhe më falni pak. Shumë e bukur. Edhe ka të njëjtin çmim siç ishte atë vjet. Shikoni edhe pak këtë. Vjen kështu. Agjenda vjen në të tillë mënyrë. Shikoni pak këtë detaj këtu, detaj këtu, këtë shkrimin këtu. Vjen në pak kartoni. Vire. Vjen në shtil bukur me letër venit, vjen në bookmarket që më erdhën tani afër më kanë ardhur partia. Shumë sa bukura që janë. Shikoni sa të bukura që janë. Do vendos 2 tek agjendat, sepse ti që i keni shumë qef edhe i vendos në edhe tek libri, edhe unë i përdor shumë të drejtën. Dhe shikoni, janë shumë bukura. Gjitha dizajnet i kam bërë unë dhe janë shumë e lumtur për këtë gjë që agjenda është një produkt që e kam bërë totalisht vetë. Edhe është një produkt 100% shqiptar që është realizuar këtu. Jam krenare që mund të bëjmë gjëra shumë të bukura, nëse kemi dëshirë dhe unë me thënë të drejtën, kostoja më ka dalë shumë më shumë se 2 vitet e para. Gjithmonë është ajo eksperienca që unë mundohem gjithmonë të bëj gjëra më të mira. Dhe është një ide shumë e bukur si për vete për ta marrë dhuratë për dhjetorin, por gjithashtu edhe për ta dhuruar si Secret Santa, për ta dhuruar motrës. Shikoni pak. Shikoni pak këto kartolinat që mund të vendosen edhe në kornizë, edhe mund të shkruani diçka këtu mbrapa, por shikoni pak sa e bukur që është. Ti adhurosh motrën agjendën dhe ti vendos këto kartolinat e Prinzora sot të mbire, për më thoshin do të reja sa kushton kartolina, do të pagoj me shumë. Jo, në çdo gjë, mjafton që të më thoni çdo gjë përfshihet tek çmimi që unë ju thash. E kam thënë tek Mbire Studio kushton 20.000 lekë. Çdo gjë, do të thënë me kuti premium, paketim premium, agjenda e çdo detaj tjetër kushton vetëm 20.000 lekë. Edhe jam shumë e lumtur që nuk e kam ndryshuar çmimin. Edhe kam bërë punë shumë të bukur me agjendën. Edhe kjo është kartolina dhe lexon ti nuk je thjesht motra ime, je dhurata që Zoti më dha që mos të ndiesha kur vetëm. Detajin e bukur të agjendës, që shikoni sa e bukur që është. Edhe këtu faqja e fundit, shikoni sa e bukur që është këtë pjesën e falënderimit. Edhe gjëra që më pëlqen më shumë, që nuk e gjeni në asnjë agjendë tjetër, është që ka 12 receta sezonale për 12 muaj. Shikoni ka edhe këtë këtu për të ngjyrosur, që mund ta ngjyrosim sa qef. Unë dua që të nis që tani, ose dua një libër që Mbire të bëj një libër vetëm për ngjyrosje. Unë do isha e para që do e blija, pse do thoni jo. Sepse janë kaq anti-stres dhe dua të pikturoj, të ngjyros këtë, dua të ngjyros këto. Janë kaq të bukura, kaq kozi, kaq të vogla. Edhe kam shkruar, le të jetë çdo ngjyrë një kujtim i bukur i ditëve të tua. Domethënë kur ndihem pak të stresuar, anti-stres është një ide shumë e mirë që të ngjyrosësh. Edhe ajo që doja që t'ju thoja është që do ketë 12 receta sezonale dhe për dhjetorin është kjo këtu biskot me forma. Shikoni sa bukur e kam gjetur edhe këtë këtu. Që edhe këto mund të ngjyrosen. Unë do t'i ngjyros kafe dhe me fjongo roz. Kështu më pëlqen. Edhe ka gjithashtu edhe këtë të reflektimit, ka një shpreh motivuese dhe ka reflektim që mund të shkruajnë të gjithë, të bëjnë një pyetje, unë të bëj një pyetje, ose në sakt agjenda të bëjnë një pyetje. Këto 2 kopertinat është kjo, që është pëlqyer shumë dhe mund të them që është afër mbarimit dhe jam shumë e lumtur për këtë gjë. Është kjo. Kjo ka bërë namin. Pastaj është edhe kjo, që është shumë e bukur me tigër. Unë mendoj se kjo është dhurata perfekte nëse do të shkoni ta bëni për kolegen apo për shefen apo për një person që e vlerësonin shumë dhe ju duket një grua shumë e fortë, të paktën unë këtë mendim kam pasur me tigrin. Shumë e bukur është si Hermes. Është shumë duket shumë luxury dhe më pëlqen shumë. Një detajet të gjitha këtu, edhe këtu. Edhe shkoni pak këtu.
Këtu kam përgatitur disa pako që duhet që t'i çojmë sot dhe shkoni sa i bukur që vjen paketimi. Gjitha këto detajet edhe kjo që është saten. Fantastik. Mua po më hahet shumë bukë, kam qenë mëngjes që kam ardhur këtu edhe mundova të vesëm shumë punë bëra kuti, po vajte ora 7:07. Edhe ruçka ime, drita ime. Edhe ky është Instagrami Beres. Ky këtu. Është shumë i bukur. Edhe me Instagramin dhe çdo detaj tjetër, me kthtimin e mesazheve dhe me çdo gjë tjetër, çdo gjë merr mund, çdo gjë. I bëj të gjitha punët. Ndoshta në të ardhmen do gjej një vajzë që të më ndihmoj për bërjen e propozime, për kthimin e mesazheve, por për momentin mendoj se mund ta përballoj edhe vetëm, edhe pse po sforcohem shumë, por e bëj me shumë dashuri këtë punë. Është ëndra ime dhe jepem shumë kësaj gjëje. Shikoni pak, do t'tregova këtë. Letërën e falënderimit. Sa e bukur shkon me çantat. Ja si është edhe tavolina ime punës këtu. Sa të bukur! Dhe Alvi më përgatiti disa kuti kartoni tje, që ta kem punën pak më të lehtë sot.